Demiros ka publikuar disa fotografi të reja në Instagram, duke bërë që fansat e saj të mbeten gojë hapur. Modeli është njohur për paraqitjen e saj eksplicite dhe duke se ndjekësit e saj po presin me padurim të shohin tërheqjen e tyre të preferuar në këto momente. Në fotografitë e fundit, Demiros shfaqet me një bikini një pjesëshe, të prerë shumë ullët, duke ekspozuar gjoksin e saj. Bikini i saj me lule vazhdon me një fund rrjet, i cili e bën të vështirë për të mbuluar plotësisht trupin e saj. Demi ka lëshuar flokët e saj me dredha naturale, duke shtuar dhe më shumë elegancë në pamjen e saj të fundit të publikuar në Instagram.